Prej 25 vitesh, kanali ujrave të larta që kalon mes përmes lagjes 13 në plazh nuk pastrohet. Afrimi i sezonit të verës sjell si pasojë edhe rritjen e temperaturave. Sipas banorëve, rritja e këtyre temperaturave sjell mushkonja që qarkullojnë kudo dhe ujrat e zeza që derdhen brenda këtij kanali janë kthyer në vatër infeksione dhe sëmundjesh për të gjithë komunitetin. Normal, shifet çaj temperature kur të rritet, e shef çaj e vjen një atë. Nuk ke mundësi me kaluar gjallë për herës të qelbur që kalon. 24 vjet ka që jam banori Durrësit, kësaj lagje këtu, dhe ai kanal po në këtë gjendje është. Ka bllokim, ka era, ka të gjitha problemet, ne s'ke që bëjmë. Si popull, në vend dorë qeveria, shteti. A mendoni që është burim infekcioni për fëmijët dhe për ju? Po, po, është, për të gjitha, për fëmijët e për neve, për të gjitha. Është rregull shumë. Keni vështirësi kur kaloni pran këtij kanali? Po, zemë undut me shamin në dorë, me të gjitha një aq problem kemi sa të bësh. Aq kemi sa s'kemi na e mërzit të shpit, jo me të tjerat. Aq era i keqe, aq të lashe kemi sa nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi. A mendoni që tani gjatë sezonit të verës me rritjen e temperaturave ky kanal dhe ujrat e zeza që derdhen aty kthehen në burim infeksioni dhe në sëmundje për ju? Edhe për mushkonja dhe për gjitha. Edhe kthehen edhe burim infeksioni për sëmundje e për gjitha. Kthehen. Këtu nuk ka zhvarna si dorë. Unë jem banon mbi 20 sa vjetë këtu, iki i qeveri më hyn tjetra, duke në rej, duke në mashtru, por punë vota zhvinë, ik njoni ja tjetri, ama ne vës në ka pagu has njëri, se në jenë bo dëmtime, se i harrum dëmtimet, po pak të në regullojnë kanalin, se aji kanalet të o kanal banjësh, disa heri me anku, vejmë ke bashkia, kryetari bashkis nuk në del një heke dera, po dhe në der tjetër ka dy yri ati ke bashkia, njerëzit në kona i del në krat tjetër. Po jo, është sot gjënaf. Po tani me afrimin e sezonit të verës dhe me rritjen e temperaturave, keni probleme sepse tani ka më tepër... Miskojat në zemër, në hynë miskojat mërena. Që falti, mos na pyet mo çat themi unë. Se bëhet dhe burim infeksionesh ose sëmundjes. Çdo gjë. Ai kanal banjesh, them në herë ka hyn në shtëpi disa herë. Kemë edhe një tjetër më lart akoma. Edhe kështu që zona e plazhit është infektuar nga këtë lloj. Kështu që ju rrofshi që keni dal. Inshallah vjen llafet atje ku duan e bën punë të mira. Kanali ujrave të larta që fillon nga ura e Dajlanit deri në brendësi të zonës së Shkozetit ka një gjatësi prej 2000 metrash. Pengesë për pastrimin e tij janë dhe ndërtimet e shumta që sot janë fakt dhe kanë bllokuar një pjesë të mirë të kanalit.